Studentët e Fakultetit Ekonomik të Universitetit të Shkodrës organizuan një panajir me disa punime të realizuara nga vetë ato. Këto punime që unëzore në shqitje erdhën kuadër të aktivitetit Do Great Things që organizoi Fakulteti Ekonomik në Universitetin Luiz Gurakuqi për të katërtin vit me radhë me studentët e tre viteve. Në fakt, ky është aktiviteti i parë për vitin 2023 i organizuar nga Fakulteti Ekonomik dhe është gjithashtu aktiviteti i parë që hap festimet e 30 vjetorit Fakultetit Ekonomik, i cili do të pasohet nga një sër aktivitetesh gjatë gjithë këtij vitit. Aktiviteti i sotëm është një aktivitet studentor, i cili sjell ide të studentëve në inovacione, në produkte të tyre, por edhe në mbështetje të bizneseve ekzistuese. 200 student të Fakultetit Ekonomik të tri degëve të tija janë përfshirë sot në këtë aktivitet, të cilit unë i uroj shumë suksese. Pedagogi Alketa Hasa ju shpreh se fakti që studentët janë përfshirë duke realizuar vetë punimet, i jep mundësi që të jenë të gatshëm për treg, dhe ky panajir është një mundësi e mirë për shfaqur aftësitë e tyre. Aktiviteti nuk është vetëm thjesht, domethënë që të krijojnë vetëm produkte, por kjo i bën më lidhje më tepër edhe me botën e biznesit, krijojnë kontakte dhe lidhje, dhe kjo domethënë patjetër domethënë që i jep njohuri për një kursisht edhe mundësi për t'u lidhur me botën reale të biznesit. I kanë ndihmuar më lidh me njëri tjetrin, si mjet është bë diçka inovative që janë bashkuar tre degë bashkë dhe janë kriju grupe pune nga financa, nga biznesi dhe nga turizmi. Ani Frila Guri, një studente e vitit të dytë në degën Administrim Biznes në Fakultetin Ekonomik, thotë se ka sjell disa punime tradicionale të cilat sipas saj kanë një treg të sigurt në të ardhmen. Kemi zgjedhur shqiponjën për të përcjellur edhe një imazh të flamurit ton, të objekteve tradicionale për të ruajtur vlerat. Të gjitha punimet tona përgjithsisht konsistojnë në promovimin e traditës, por kemi ndërthurur edhe me elemente moderne. Ne mendojmë që grupi të vazhdojë më tej në krijimin e një kompanie të mirëfill, duke shtuar edhe sasitë e prodhuara dhe gjetën në një tregu real. Objektet e dekorit çdo ditë më shumë po preferohen dhe sidomos këto ku ndërthuren elemente tradicional po jepet një rëndësi më madhe çdo ditë më shumë. Remela Mataj, studente vitit parë në degën e turizmit të Fakultetit Ekonomik, tregon për pasionin e saj për çokoladat dhe shumë shpejt do të hapë edhe biznesin e saj me një shtys nga universiteti. Është një pasionimi që shë vogël më kanë pëlqyer më marrë me medicina, me çokolada dhe kam punu për ta që me arri deri këta. Universiteti ishte një shtys shumë e madhe, sepse më ndihmoi se si të njoh tregun, konkurrentat e mi dhe klientët. Studentët në këtë panajir tregtuan vajra, esenca, parfume, ëmbëlsira të ndryshme, punime dore etj., ndërsa mbështeten biznese reale që operojnë në tregun e Shkodrës duke bashkëpunuar me to.